as në Rusinë e Putinit, as në Bielorusinë e Lukashenkos, dhe kjo madje as në Venezuelë, sepse kreu i opozitës aty erdhi në Spanjë u larguar nga vendi. Për sa i përket diasporës, është Partia Demokratike ajo që ja doli të imponoj vendim në gjykatë kushtetuese dhe kërkesën e saj që nga viti 2013 për votë të diasporës. Partia Socialiste fyu në mënyrën më të papranueshme diasporën. Jo vetëm se refuzoi në përsëritur njohje të drejtë në votës tyre, por në fund caktoi një bandit si tavla mballa, një antar të bandave nga Elbasani në Shkodër, Fushkruj dhe kudo. Një trafikant emri cilit gjinet në mënyrë të përsëritur për vrasje, për trafiqe, në dosje gjyqësore, në dosje hetimore, në regjistrimet me ankroçat e të tjerë. Ti caktosh diasporës, pra njëri simbol i lidhjeve me krimin, si përfaqësues, do të thotë se me diasporën kupton vetëm organizatat kriminale shqiptare jashtë Shqipërisë. Dhe ky është fyrje madhe për miliona shqiptarë që jetojnë me djersë, me nderë, me sukses në ato vende. Partia Demokratike ka nisur punën e saj, ju siguroj, shpejti do të finalizoj edhe infrastrukturën e këti procesi që e konsideron shumë të rëndësishëm. Zoti Berisha, Anisa Kadesha, Televizionin Shqiptar. Ju thatë pak më parë se akt akuza ndaj jush bazohet në falsifikime nga njerëz të marrë peng për krimet e tyre. Cilat janë faktet kompromentuese që ju keni për këta punonjës të drejtësisë? Me dhjetra, a nuk është falsifikim? Të shpresë se familia Begeja pretendon se është pronë e tij klubi Partizani në një kohë kur klubi Partizani me dokumenta zyrtare kadastrale të vitit 35, 39, 41, 46 me dekrete mbretërore të vitit 1921-22 rezulton në mënyrë të pakundërshtueshme pronë e familjes Begeja dhe 5 familjeve të tjera. A nuk është falsifikim madhor të shkruash se destinacionin e klubit e sportklubit e klubit shumë sport e ndryshoi kryetari KRRT-s Sali Berisha, që s'ka qenë kur kryetar KRRT-e, po duhet atyre që nuk është dokument zyrtar, kjo më falni, nuk ka lapsus e në dokument zyrtar. Është dokument zyrtar që shkon në përputhje me të gjithë faqen. A nuk është mashtrim zyrtar të shkruar, a nuk është falsifikim të shkruash se procesi i privatizimit u nis nga Sali Berisha? Në një kohë kur procesi i privatizimit u nis nga qeveria Fatos Nanos. A nuk është mega falsifikim
të pretendosh se Sali Berisha miratoi ligje dhe vendime për të shpejtuar procesin e privatizimit dhe lehtësuar atë. Turp. Se ekziston asnjë vendim nominativ, asnjë ligj. Dhe nga ato përfituan 510.000 shqiptar. A nuk është falsifikim? Kur thua se ligji, se vendimin për përdorimin e letrave dhe vlerë e bëri për të favorizuar të dhëndrin, në një kohë kur vendimi doli një muaj mbrapa, pasi dhëndri kishte paguar ai si person 98% të detyrimeve dhe i kishte edhe përfitoi nga ai vendim 62 euro. A nuk është falsifikim të përdorish si argument se këtë vendim pas 9 muajsh Berisha e hoqi e nxori nga përdorimi. Mashtrim publik. Berisha anulloi nenin që lejonte përdorimin e letrave me vlerë në ankand, por nuk preku nenin që lejonte pronar të parablejnë pronat e tyre, objektet e pronave të tyre me bono privatizimi. A kam mashtrim më të madh, falsifikim më të madh, të thuash që jam arber maltezi. I cili për cili s'ka asnjë dëshmim i tokë, se u fut me durë në xhepa dhe doli me 5 milion duke fshehur 350 kontrata të shitjeve në themel të ndërtimit. Duke fshehur kontratat e lidhura tek noterit regjistruara në regjistrin e noterit, marveshjet e blerjes përveç tokës së ti 2250 metra tokë të tjera, duke fshehur faktin se huaja e marrë nga kompania, është hua që shlyhet nga gjithë, që u zbritet të gjithë ortakve. Pra, duke fshehur, duke mashtruar, i pagova jam arber maltezi, thot vendimet e avoketrit, por nuk thot se i rimbursoj me vonë vajzën Sali Berishës. Ato. Po të rrim në zinxhirin e mashtrimeve të tyre, falsifikimeve të tyre, ato nuk kanë fund. Unë nuk mund ta quaja kur piramid mashtrimi, po të mos ishte ky zinxhir i pa fund i tyre. A e dini ju? Aty ka vetëm një të vërtetë. Cila është e vërteta? E vërteta është se kjo qeveri, ajo qeveri, punoj me përkushtimin më të madh për zbatimin e programit saj. Dhe në faqe 102 më citojnë nga pozicion armiqësor se unë kisha deklaruar mbledhje qeverisë dhe thonë se kjo qeveri ishte vendosur të kthente pronat pronarve. Po, të dashur pronar dhe pronare, kemi bërë gjithçka që të merrni pronat tuaja dhe kërkesë për ata që nuk i morën dot, por u garantoj se mandati tjetër, si që përfundua mbi 90% të procesit, do t'i jep të përgjigje 10% dhe Edi Rama s'do mund kur të grabiste, të plaçkiste pronat tuaja, si që po bën në GP, si që po bën të Rapi Treshin duke ja dhënë vllaut të vetë. Ardit Hoxha, Euronews. Besoj me autorizimin tuaj, sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike, Flamur Noka, ka zhvilluar takime në ditët e fundit me kryetarin e Partisë Lirisë, aleatin tuaj kryesor, zotin Ilir Meta, në lidhje me mënyrën se si do të paraqitet kjo parti, por ndoshta edhe subjekte tjera politike në zgjedhjet e ardhshme, pra duke u përfshirë në listat e Partisë Demokratike apo më vete. Te diskutimeve që mund t'jenë bërë, pavarësisht se zoti Meta dje ka deklaruar që preferon të dalë me flamurin dhe logon e partisë të tij në zgjedhjet e ardhshme, ju personalisht
apo edhe Zoti Noka në emrin tuaj ka dorëzuar në tryezën e Ilir Metës një ofertë për ta përfshirë atë në listat e Partisë Demokratike, atë dhe përfaqësuesit tjerë të Partisë Lirisë? Janë diskutime, nuk ka një projekt të dorëzuar, por diskutimet në këtë fazë janë të përqendruara totalisht në bashkëveprimin ton për protestat përgjithshme dhe krimin e qeverisë teknike. Kjo është tema jonë e ditës. Zoti Berisha, Osman Stafa, News 24. Në fakt, ju thoni, jo vetëm sot, por për një kohë shumë gjatë që SPAK ka shpifur ndaj jush, ka falsifikuar, ka një proces politik të mirëfillt. Madje për këtë keni mbajtur dhe protesta, si kundër për para SPAK-ut, tek rrugica juaj, apo edhe protesta të tjera kombëtare. Po nga ana tjetër, që Partia Demokratike, pra në fillim të sesionit kaluar parlamentar, gjithashtu në kuvend është zhvilluar një betejë, madje është ndezur edhe zjarr në kuvendin e Shqipërisë, sepse ju kishe disa kërkesa tuaja që lidheshin me komisionet e temore parlamentare, por edhe të njëshit si opozit në kuvendin e Shqipërisë, ako që kuvendin nuk ishte i...